Lind pyetja, çfarë bëjmë në Baçë gjatë muajit gusht? Ruajmë prodhimet dhe përgatitemi për sezonin tjetër. Përshëndetje miq të dashur, mirë se erdhët në Baçja Magjike. Sot do t'ju marr me vete në disa pamje nga Baçja ime gjatë muajit gusht. Shikoni këto domate. Në këtë periudhë i kemi me bollëk dhe unë kam zgjedhur t'i pres në copa dhe t'i thaj që t'i ruaj për dimër. Domatet e thata janë një mënyrë e bukur për të ruajtur shijen e verës edhe kur të vi stina e ftohtë. Kur i përgatisim vetë nga prodhimi i Baçës son, ka një shije dhe kënaqësi të veçantë. Por gushti nuk është vetëm muaji i korrjes, është edhe koha kur mendojmë për mbjelljet e reja. Ky është spinaqi. Farën e spinaqit unë kam zgjedhur ta ruaj nga bimët e mia në Baçë për të qenë më e sigurt për cilësinë e farës dhe cilësinë e bimëve që do të vinë muajt pasues. Spinaqi preferon pak freski, por tani në gusht është koha e duhur për ta patur atë në tavolinat tona muajt e ardhshëm. Spinaqi e do freskin, por është një nga perimet që na shoqëron neve bukur në vjesht dhe në dimër. Dhe tani është fara e sallatës, të cilën edhe këtë e kam ruajtur nga bimët e mia në Baçë. Për të qenë të sigurt për farën e sallatës, duhet të bëni testin e saj. Testin fare mirë mund ta bëni në një gotë ujë, hidhni farat e sallatës, ato që bien poshtë janë plot dhe ato që dalin sipër ujit nuk janë fara boshe. Për të mbjellë farën e sallatës, përgatiteni tokën përpara, por kujdes, merrni masat për milingonat, pasi milingonat këto dy barishte i pëlqejnë aq shumë sa që nuk i lën farat të mbinë. Unë e kam hedhur në një vazë të madhe në mënyrë për t'i bërë ballë milingonave. Dhe tani vjen karrota. Edhe karrota e ka sezonin e saj të mbjelljes në gusht. Dhe këtë e kam ruajtur farën nga bimët e mia në Baçë. Për të përgatitur tokën e karrotës, duhet të keni parasysh që të jetë e shkrifët, të jetë e plehuruar dhe mbajeni shumë me ujë, sepse karrota do rreth 5 herë ujë në ditë. Për të patur bimë të shëndetshme, duhet të kujdesemi mirë që në fillim për mbirjen e saj të shëndetshme dhe të ketë bollëk në bimët që mbinë. Përveç karrotës, tani është koha kur mbillen edhe rrepat. Edhe përgatitja e tokës për rrepat ka të njëjtat kushte si karrota, pasi këto bimë rriten në tokë dhe jo sipër saj. Duhet keni parasysh që tani mbillet fara e qepës së bardhë. Pasi përgatitet fidani në shtretër, nxirret në fushë në vjesht. Edhe kjo do shumë kujdes për ujitjen. Gjithashtu do kujdes sepse milingonat janë armike të këtyre farave dhe nuk i lën të mbinë. Gjithashtu, ky sezon është edhe për mbjelljen e luleve të oborrit. Pra e përgatisim oborrin për mbjelljet e vjeshtës. Lulja që ka gjethen në formën e sherebelës, një lule e bardhë me aromë, tani mund ta hedhim në vaza dhe ta ndërrojmë në vjesht. Gjithashtu, është sezoni për mbjelljen e lulevjollcës. Lulevjollca mbillet në fund në 15 ditëshin e fundit të korrikut, por si vetë ka qenë shumë vap, edhe ne nuk e kemi mbjell. Gjithashtu, duhet kemi parasysh që të ruajmë farën e specit, pasi tani në gusht speci është i pjekur plotësisht. Kujdes kur të zgjidhni specat e farës, të zgjidhni specin sa më afër bazës, të jetë i drejtë, pa shtrembërime dhe pa sëmundje. Nëse ka shtrembërime, bima do të dalë dhe më e shtrembër që do të vi për vitin tjetër. Dhe tani me një frut që pishet në stinën e vjeshtës, thana. Kush i ka thanat, të kujdeset për to t'i mbledh,
pasi thana rritet në vende malore, edhe tani në vjesht është sezoni i saj për të pjekur. Thanën mund ta bëjmë shurup, komposto, reçel, edhe raki, ato që e pinë rakin e thanës, është një ilaç për të sëmurët me zemër. Kujdes kur të ruani farën e domates, zgjidhni domatet sa më afër bazës, sa më të shëndetshme, edhe pastrojeni mirë farën nga tuli që të thahet sa më mirë. Baçja na mëson diçka shumë të bukur, asgjë nuk mbaron me një sezon. Çdo frut që mbledhim, çdo farë që ruajmë dhe çdo bimë që mbjellim është një vazhdim i punës sonë. Edhe në gush kur temperaturat janë të larta dhe duket sikur puna në baçe është e vështirë, natyra vazhdon të na jap mundësi. Mos e lini baçen bosh, çdo stin ka bukurinë e saj. Dhe çdo mbjellje është një shpresë për prodhimin e ardhshëm. Nëse ju pëlqejnë këto pamje nga baçja, këshillat për bimët dhe mënyrat tradicionale të ruajtjes së prodhimeve, ju ftoj të ndiqni Baçja Magjike. Ju falenderoj që ishit me mua.